Shtetet e bashkuarat e Amerikës kanë dikleruar se është e pa përqyrë për ta ndërmare një misioni evakuimit i Irakianve të blokuar në Malin si njarë. Një skuadrë operacionave speciale ka depërtuar dhejnë në Mal. Gjatë operacionit janë gjetër më pak njëre se shfar prite dhe në kushte më të mira nga sa druaj, ka dikleruar Pentagoni. Shtetet e bashkuarat dheri mësot kanë dërguar me qindra trupa më në Irak për të njëmuar në largimin e militantve të shtetit islamik të Irakut. Ta të fundit, kanë rritur të marë një zonë të gjërë në verit Irakut muajt e fundit. Komet e bashkuara kanë dekleruar se me djetra, mira njërës pjesa me e madhe prej minoriteteve fetare, po mba peng në këtë malë larkë shtëpive të tyre. Ndërko, shtetet e bashkuara bëjme dje se ka më pak pjestar të sektit jaziti që mbajnë në malin sinjar nga sa mendoj dhe kjo përshkak se edhe një pjes për tyre janë evakuar në ditet e kaluara. Operacionet të ndërmara ditet e në mërkur ka qënë fokusuara në lirimin e personave që mbashin peng në këtë malë. Meret, Washingtoni kishë njëftuar se ishe duke konsideruar një ndryre nga ajri për të mundësuar krimi në një koridori për një kalim të sigur të civilve. Dite në mërkur, komet e bashkura dhe në alarmin se krizën Irak ishte në nivelin e tre të emergjensës, nivelin më i lartë i krizës humanitare. Në këtë kushte, aeroplanet kanë hedhur në dima humanitare nga aerim i malin si njartë për disa net me ratë. Fransa nga nësaj ka dikleruar se do të armatos edhe kurdët e Irakut që janë duke ndërmarë njima nga shëba për të luftuar shtetin islamik, ndërsa Britania njofton se ka gati, ndërsa Britania njofton se është gati për mision humanitarë.